ditën e sotme është zhvilluar në një nga ambientet të një subjekti privat në Durrës, ceremonia e dekorimit nga institucioni presidentit të Republikës i 5 personaliteteve, 4 prej të cilëve të qytetërisë dursake. Konkretisht, jam vlerësuar me titullin e lartë mjeshtër i madh nga presidenti i Republikës Ilir Meta, mjeku Mihal Muka. Zotë president, falenderoj shumë. Pas punën tuaj. Falenderoj punën tuaj. Inxhinieri Nazif Tivari. Ushtaraku Alfred Golgota. Presidenti i Republikës Ilir Meta. Muzikanti Enver Qerimi. Teknisi lart dhe emocion. Për shumë konkretet me repertor të pafund nga muzika popullore deri në pjesët më të njohura të muzikës instrumentale shqiptare botërore për violin e piano. Presidenti i Republikës Ilir Meta. Si dhe koreografi nga Kavaja Ibrahim Roçi. Të mjaft valtar veterin, presidenti i Republikës Ilir Meta. Një emblem të shëndetit publik dhe jo vetëm e ka cilësuar në fjallën e ti, presidenti Meta, mjeku në shquar dursak, Mihal Muka, i cili për adrenet nuk i ka fshehur emocionet. Shumë i gëzuar, i emocionuar, i falenderoj gjithë për vlerësimin që na bojnë, për punën që kemi bërë, dhe nuk harrojmë të angazhohemi për të vazhduar këtë punë, aqë se do në lejnë natyren e për me jetu. Është një punë apo një mision? Kjo është sigurisht mision, bashkë me punë, mision është të kuptonë. Pse, ne du të jemi gjithmonë në shërbim të smurit, qytetarëve, të shërbim më mirë, të presin të përcjellim me fjalë të mira, jo me arrogancë si bëjnë gjithta, ose hapin sytë këtë durët. Pas ceremonisë për dhënien e titujve është vijuar me një program artistik. Aktivitet ishte një nisë me shoqatës Durrësi autokton, ku kanë marë pjesë artist, intelektual, aktivist të qytetit bregdetar, por nuk kanë munguar edhe deputeta apo figura politike të rëndësishme të Durrësit dhe jo vetëm.